Ciao, papà. Que gajart, hát a tétre. E gajart, tétre. E gajart, bo, e gajart. Bo. Për zotin e më atë betohem. E një më në lehet. Po ishte betohem, zot. Kur në? Në sa bërë i huj, që është më gasan edhe mu një mi herë. Nëse okay, po. Nëse nuk më intereson apo po ne di, po pa pse pa po ndaj kur shoh, nuk mundem të përballoj edhe apo çfarë më bën gjëna. Shtëpi? Sa di çka. Trajt. Çfarë? Po çfarë më bën gjëna? Spolis. Ai po. Ti s'e bën po. Vajza. Vajza sa. Vajza. Vajza. Po e mërë të mëjë? Da. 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 E vajzën ti. Vajzën e më në nësë këti. Da së më përshë. A jë më otër? Da e në më otërës. Vajzë. Në qërës? Vajtë. Në folë. Ves, në të shkak, në? Jo, që është të, ec. Ke? Shumë keq. Jo? Nuk po leq. Onda? Për që da vjen që ne, se kë ka hupë shumë, onda jo. Ka hupë shumë, edhe i ka ndohë, dhe i sve të vetë. Për që da nuk po leq. Ato e që kë... Ato që kjo hupe. Po kur më ka shpjeguar syën, e ka isha vete të shalese. Nuk e ka bo për qitë, po ka bo për hëngët. Kjo që ka ki shpi, a e fole vete. Por, ma është mi ishtë sigur na. Jo. Vështë në të të kanëso vete, ku, për zotë. Pse kur kuj? Se i vjen keqë atë. Po kur kujës. Ashtë i shka nuk mundëm.